Për herë të parë, skena teatrore shqiptare mirëpresin ngjarje shumë të rëndësishme, po flasin për një showcase i cili ka sjell nga bota 100 personalitete, gazetarë, kritikë, dramaturgë, të cilët për 5 ditë me radhë do të vlerësojnë shfaqjet më të mira shqiptare dhe do të gjykojnë nëse duhet të shkojnë në skenat teatrore ndërkombëtare. Në 5 ditë do të luhen 10 shfaqje, 4 nga teatrot shqiptare, 4 nga Kosova, një shfaqje nga Greqia dhe një nga Serbia. Padyshim që është një nga ngjarjet më të rëndësishme kulturore të vitit, një motiv shumë i fortë për ndërkombëtarizimin e teatrit shqiptar, dhe të ekspozojmë produktet tona, të cilat në mënyrë graduale përpiqemi të rrisim, të përmirësojmë në cilësi, paraqet punët, produksionet përpara një audiencë të specializuar, dhe në fund fare vendosin se cilat produksione janë të mundshme të prezantohen në skenat europiane. Kjo javë për teatrot jo vetëm që është një mundësi e artë për të ndërkombëtarizuar, por njëkohësisht edhe një sitë që do të tregojë vlerën e produksioneve. Nga këto eksperienca ne e kemi të nevojshme si oksigjeni për të komunikuar dhe për zhvilluar dhe për të përmirësuar punën tonë. Pasi të shohin gjithë çfaqjet, shkruajnë gazetat e tyre, ne do të marrim një feedback të vazhdueshëm mbi mënyrën se si e shohin ata teatrin shqiptar. Showcase-i do të zgjas deri më 2 nëntor, ku njëkohësisht do të zhvillohen workshope me regjisorët më në zë të huaj.